Si është mundur që për Shën Valentin folën për qirind, darka, dashuri, pushim, por nuk folën për pjesën më romantike, më të zjartë. Do flasim sot për një libër në fakt, Biseda rreth seksit, që vin nga Botimet Pegi dhe është me ne Aida Baro. Mirëmëngjes Aida. Mirëmëngjes Midjes dhe Peshkut. Mirëmëngjes Aida, mirëmëngjes. Pesh biseda që do të ndryshojnë jetën. Gëzuar njerë, gëzuar festat. Gëzuar për ata që e kam pasur, unë e kam sot festat. Gje sot. Nëse ky libër nuk thot për të dashuruarit, ë, flet për anën teknike me sa kuptoj. Siç e thot dhe libri vet, domethën kush do ta lexoj librin pa atë ndjenjën emocionale. Normale. Praninë ndjenjës emocionale. Nuk është aq i këndshëm. Para disa ditësh ne bëmë një lexim publik, jo në radio, po publik brenda radio, lexova gati 4-5 faqe, Altini më emocionua shumë. Pra titulli është tërheqës, por pa emocion nuk ka nuk ka rezultate apo jo? Patjetër. Në fakt Vanessa Marine dhe Xander Marin janë një çift. Vanessa është psikoterapiste seksi, mm-hmm. ose siç thuhet, ne e themi me shaka, seksperte ose seksologe. Okay. Eksperte pra për terapinë e çifteve si kryesisht, domethënë për anën seksuale dhe Xandri është bashkëshorti i saj, por nuk është regular dudes sot ai, domethënë çu Tirana, rutinë. Një çuni i zakonshëm që në një farë mënyrë si thua shplotsojnë njëri tjetrin. Mm. Si që ndodhë zakonisht në përqifte. Dhe të dy në libër shfaqen pikpamjet e të dyve. Pra, në paragrafin që lexuam në fakt kjo ishte që bënte Vanessa në fakt deduksionin e saj në lidhje me një rast në fjalë cilin po studionte. Dhe ndërkohë pyeste gjithmonë burrin e saj, Xander Brajt, thoshte, "Ore, mendon që është kështu?" Dhe ai jepte gjithmonë një opinion të kundërt ose po kjo është e bukur, domethënë si thua, ti ballafaqon edhe një pra nuk flet për seksin vetëm në rrafshin teorik, mm-hmm. por edhe në rrafshin e një njeriu të thjeshtë që është rëndësishme, është rëndësishme të dimë të vërtetën, patjetër, dhe ky është e bukura e këtij libri që ato të vërtetat që ne nuk ja rrëfejmë ose kemi turp, mm-hmm. që është e kulturore. Fiksiona e duhur. Kultura është kulturë, po edhe edhe në një marrëdhënie të gjatë, sidomos në marrëdhëniet e gjata, rutina hyn ato gjërat, ato gjërat e vogla idiote, të tipit kur ke gjum po ty të shpëton do një. Normal, po. Ose kruan hundët, po, për shumë. Po. Dhe kjo ta ullë dëshirën në fakt për tjetrin. Pra duhet ruajtur gjithmonë, ha? Dhe duhet, dhe me thënë, themi një, si thua është, të gjesh mënyrën e duhur dhe këtë ta jep Vanessa, okay. Por t'ia thon tjetrit që kjo gjë për shembull mua nuk më në fakt okay. Është një pyetje në mbrapa, po lexoj pse kemi kaq vështirë të flasim për seksin madje edhe me njeriun ton intim. Po, sepse gjithmonë, sidomos edhe në kulturën amerikane që është shumë puritane, ndonjëherë kur më vijnë mikeshat e mia nga Amerika që flasim për ndonjë gjë që ka ndodhur në Amerikë ose që ka ndodhur në Shqipëri, më duken më puritane se sa ne. Po, okay. Po. Dhe ose të paktën ne që jetojmë kemi një shkollë, kemi një formim, se ndoshta në patjetër në zona patjetër ndikon. Në zonat rurale nuk janë më ndryshe gjërat, nuk janë kaq të hapura. Dhe më falni. Duke qenë se libri ka dalë njëkohësisht, mm-hmm. në Amerikë dhe këtu. Pra, në datën 8 shkurt është i freskët, është botimi freskët. Në datën 8 shkurt ka dalë direkt në Amerikë dhe këtu, super. Kështu që ka qenë një ngjarje e njëkohshme, të themi. Mm-hmm. Dhe e bukura e librit është që fakti që ajo i ndan këto bisedat e saj janë përqendrohen në 5 shtylla kryesore, që është pranimi. Pra, të pranojmë që të gjithë bëjnë seks. Po. Një herë mirë ta pranojmë këtë gjë. Do të gjithë do të bëjmë seks. Nuk ka një që dorë. Le të ngrihet dorë. Pastaj e dyta është lidhja emocionale. Lidhja emocionale është shumë e rëndësishme. Ajo flet edhe mua më ka pëlqyer shumë ky kapitull, sidomos për çështjen që ajo përpiqet të shkatërrojë ose të hedh poshtë atë
The Fucking Fairy Tale ose ato dreq për rale që ne e shohim nga Hollywoodi, sepse domethënë në Hollywood, në filmat Hollywood janë dëshira për tjetrin, qoftë fizike, qoftë mendore, është e njëkohshme nga të dy partnerët. Çdo gjë rrjedh shkon si sahat, puthje të mrekullueshme, seksi mrekullueshëm etj etj. E hedhin poshtë. Ndërkohë që në jetën reale nuk është kështu. Gjyshja ime ka patur një shprehje thoshte më mirë mbaroj këtë filmin, po çan do të pasa u bën me fmi. Kështu që Vanessa ka mësuar të shpjegon pikërisht çfarë do. Jetuan të lumtur për gjithmonë, ka një vazhdim që nuk është dhe aq i lumtur përgjithsisht. Kështu që pastaj mbas është kënaqësia, pra ajo është dëshira, m'falni. Dëshira, pra ajo zbulon, përpiqet të zbulojë tek vetja, tek ose kush e lexon, domethënë, zbulon te vetja çfarë i shkakton dëshirë për tjetrin. Mm-hmm. Mënyrën se si duhet, domethënë, që ti qasesh tjetrit për t'ia ngjallur këtë dëshirë, veshja, sepse sjellja, pastërtia, jo vetëm ato. Okay. Ka shumë librin më evitani mos. Ka shumë të tjera që janë shumë më intime dhe shumë personale, janë shumë emocionale. Kushdo e ka në libër. E ka në libër botimet Peggy si manuali. Biseda rreth seksit, një manual. Është kënaqësia. Që mënyra se si të dy, domethënë, duhet të t'i qasë njëri tjetrit, të dy partnerët, të t'i qasë njëri tjetrit për të arritur atë kënaqësi, dhe e pesa është eksplorimi. Mm-hmm. Eksplorimi i gjërave të reja, fantazive të reja, por thelbi i të gjithave i kësaj është komunikimi. Mm-hmm. Pra në qoftë se si çdo gjë në jetë, eksploron, pa komunikuar nuk quhet. Duhet flasësh patjetër. Altin, do të bëj një deklaratë, do losim doktorash. Edhe mos të keni turp, edhe kjo. Mos keni turp ta kërkoni me partnerin. Dhe mbi të gjitha, sidomos pjesa e fundit e librit që mua më pëlqen, është si të mbajmë gjallë ato dy flakzat që përbëjnë shkëndijen. Mm-hmm. Pra, është tërheqja seksuale, pra tërheqja fizike, por edhe tërheqja emocionale. Të dyja përbëjnë atë thelbin e një marrëdhënieje të mirë. Jo thjesht jetë gjatë, mund të jenë marrëdhënie jetë gjata pafundësisht, sepse njerëzit mësohen me atë rutinën, bëjnë secili jetën e vet, krijojnë hapësirat e tyre dhe në fund fundit ta themi troç nuk janë ndjen më për tjetrin. Po, ndodh. Por çështja është që ta mbash gjallë atë kënaqësinë me bashkëshortin tënd. Dhe ajo i jep mënyra të ndryshme. Në fakt, domethënë libri nuk është kaq serioz saç po e themi ne. Okay. Në fakt ai da më fal që të ndërpres, këtu thot me rrëfimet që kalojnë nga lotët deri te të qeshurat me zë të lartë. Pra tek libri ti ke çdo gjë, po e ke edhe në mënyrë humoristike të shkruar apo jo? Ata të dy janë një çift i lezetshëm, madje unë i ndjek dhe në Instagram, sepse janë të rinj në fakt. Çfarë postojnë ata? dhe kanë ca skena qesharake në maksimum, por që nëpërmjet të qeshurës ata japin atë mesazhin e tyre se çfarë do duhej të kishte një çift me njëri tjetrit, çfarë do duhej të ishte. Që është shumë. Ndërkohë, në një fragment në fakt që lexuam, ata marrin shumë ngjarje nga Instagrami. Pra është goxha bashkohore si ngjarje, pra marrin copza historisë të ndryshme dhe fillojnë edhe interpretojnë dhe analizojnë dhe japin zgjidhje në disa raste. Pra bëjnë realisht. Në disa raste ata japin, themi, zgjidhjen e tyre. Një lloj këshillimi. Dhe po ta shohësh librin, është i ndarë domos pjesa e bisedave. Mm-hmm. Në përveç informacionit të përgjithshëm që ajo jep, është pjesa e Xandrit, që Xandri jep këndvështrimin e tij, por është edhe pjesa që ajo jep udhëzimet. Dhe në disa momente ne në fakt duke redaktuar edhe kemi qeshur, sepse të udhëzonte, për shkakun të më puthosh në qafë, në buzë, gjëra që tani më puth këtu, tani më puth këtu. Është qartë, është qartë, por interesante, super. Atë ai ta komunikimi. Librin mund ta gjejmë në të gjitha librarit, botimet Begi. Biseda rreth seksit, Vanessa Marin dhe Xander Marin, pesë biseda që do të ndryshojnë jetën. Burë grua, mishë thua, ndajnë eksperiencat duhet të jetë zakonshme. Në këtë rast duhet të lexojnë një libër njerëzit, jo të bazojnë te fjalët e mia se unë nuk jam ekspert. Jo, ashtu, të gjithë do ta blejnë këtë libër sepse i duhet çdo çifti për të arritur komunikimin, të mbajnë shkëndijen të gjallë dhe pse jo të përmirësojnë mos të bien e rutinës. Ajo më ka pëlqyer një qasje për shembull që i kanë këta të dy. Domethënë me kalimin e kohës ty të humbet pasioni për tjetrin, rutina të bëhet të e përditshme. Kalamajt ku diun, domethënë. Po edhe përditshmë mund të jesh zjarr. Sigurisht. Dhe un po të kujtosh, ajo thoshte po. Jo, akull drejtë e mori. Akull ndaj.
Po të kujtosh një fragment për shembull që ju çifti e ka shijuar maksimalisht, mm-hmm. thënë, një moment, një udhtim. Një ku dëgjoj unë një puthje, një dalje, një dark ose një batut humori, ajo e kthen komplet dhe e thyen akullin direkt. Shumë sakt. Edhe domethënë vështrimet që ti shkëmben me tjetrin, që janë nënkuptuese sepse ju ndani ose theni nuk pëlqen kjo fjala ndani, po keni të përbashkët, mm-hmm. një moment kaq të bukur e bën marrëdhënien që të shkrihet edhe njerëzit të shkriftohen tamam me njëri tjetrin. Pra kujtoni kur keni kaluar mirë me partnerin tuaj dhe rikthehen. Pra kjo është vetëm një nga këshillat. Libri ka dhe një nën titull që thot 5 biseda që do t'ju ndryshojnë, pra shumë e rëndësishme dhe kjo dhe, për t'u ngulitur në kokë. Në fakt, fakti që do t'ju ndryshojnë realisht, edhe mund t'ju ndryshojnë, mund t'ju përmirësojnë marrëdhënien, kështu që. Ku ka qenë më mirë se sa? Që po. E para mendoj që është një lexim që do duhet të bëhej në çift. E di pse? Sepse ajo flet edhe për ata njerëz, sidomos burrat, përgjithsisht që nuk e pranojnë që kanë një jo problem, nuk do të thosha problem, por një moskomunikim, një keq kuptim me njëri tjetrin. Një ngërç. Dhe duke e lexuar së bashku, edhe ai që është më kokforti, ajo të jep mënyrën se si ti qasesh. Një personi, një burri apo përgjithsisht burrat janë ata që nuk e pranojnë, që se si të flasësh me të, si t'ja komunikosh faktin që si ta duhet ta, prandaj ka edhe humorin brenda, besoj që ta bëjmë më të, duhet ta bisedojmë këtë gjë sepse nuk shkojnë gjërat kështu siç janë. Ndryshe jemi duke u ndar me njëri tjetrin. Domethënë çiftet që merren aty dhe duan njëri tjetrin. Kjo është e bukur. Okay, e duan njëri tjetrin, por nuk kanë më atë lidhje fizike dhe shkrirje fizike siç e kanë pasur dikur. Mm-hmm. Sa po bën radhat në për libreri, Aida, ta dishe. Aq më tepër tani sepse jemi në një fazë goxha e shkurtë, shumë emocionale. Okay, super në të gjitha libraritë, biseda rreth seksit nga botimet Peggy, Vanessa Marin dhe Xander Marin. Xander ishte me shkrim pak më të vogël, se më sa duket edhe kontributi është disi më i vogël. Kemi një pyetje Aida nga mentori, i cili thot ky libër Evi thot a shitet në Kosovë? Po, besoj që po, te nuk ai gjini, mund ta gjeni te librari, mund ta gjeni edhe te Buzuku, po mund ta gjeni. Gjithsesi edhe online mund ta porositen në online te Bukinisti, tek s'ka kohë ai për online, po ma gjen Kosovë. Posta me shpejt vjen nesër. Super. Ai pas kemi pyetje edhe nga publikun e kemi shumë të. Jo, problemi është që unë dua t'ju pyes juve kur ju dëgjoj në mëngjes, por nga që jam timon nuk ju pyes asnjë. Mesazhe zanore gjithmonë këto raste. Ndërkohë besoj me largimin tënd do të vinë shumë mesazhe në lidhje me temën, lidhje me librin. Ne në fakt kemi patur. Ai nuk është ekspertë me librin. Ai ta falenderojm shumë. Faleminderit shumë. Ne edhe në quizet e radhës si do të kemi edhe një nga dhuratat do të jetë absolutisht edhe libri Biseda rreth seksit, kështu që luani, bëuni gati. Aida, të falenderojmë edhe njëherë pa fund. Faleminderit, kënaqësi. Shkëputemi për pak, rikthehemi.